Dëshirojmë që bashkëpunimi të shkojë në një nivel tjetër, pasi të dhënat nga Banka Botërore tregojnë se potenciali është shumë i lartë, por ka edhe probleme lidhur me këtë çështje. Kemi vite që presim në kufijtë e rajonit ton. Ka patur probleme për shkak të burokracive. Dhe të gjithë së bashku duhet të shkojmë kundër këtyre mureve. Lidhja digjitale është shumë e rëndësishme, është një ndër prioritetet tona, po ashtu sikurse e përmendën edhe të tjerët, jemi shumë pro kësaj dhe nuk kam se ç'të shtoj tjetër lidhur me këtë. And hoping that until the end of the Bulgarian presidency he'll be vocal enough to Shpresojmë që pas përfundimit të presidencës bulgare i gjithë procesi të shkojë në një nivel tjetër. We have a very intense cooperation. Pasi po kemi një bashkëpunim intensiv me Bashkimin Evropian, por ende na mungojnë urat, por megjithatë edhe në presidencën bulgare kemi pasur një vimësi mjaft të mirë, por shpresojmë që dhe më tej të vazhdoj kjo rrugë duke ecur në nivele të tjera. Thank you very much, first of all, invitation of EBRD for this summit. Faleminderit shumë për ftesën në këtë summit, pasi është na vjen në një moment tepër të rëndësishëm. Falenderojmë në Britaninë e Madhe. Kjo është një pikë shumë specifike në Ballkanin Perëndimor, për të gjithë Ballkanin Perëndimor, sidomos edhe për Maqedoninë. Për ne të gjithë dëshirojmë rrugën drejt Bashkimit Evropian, por mbi të gjitha duhet të përmirësojmë standardet e popullit tonë për të përputhur me standardet e Bashkimit Evropian. Duhet të ketë përpjekje më të shumta sa i përket investimeve në vendet tona, duhet të ketë zhvillim të infrastrukturën, duhet kemi një lidhje të elektricitetit në të gjithë rajonin. Vendi ynë është tepër tërheqës. Ne do të përfshim në agjendë shumë pika ku përfshihet edhe investimet e huaja. Approximate 30 billion euros here in the region of all these corridors that connect us. But there is a lot of other infrastructure, and having that in mind, duhet bërë më shumë në infrastrukturë, në mënyrë që të kemi sa më shumë investimet të huaja, në mënyrë që edhe të përputhemi me standardet e Bashkimit Evropian. Ballkani është tepër tërheqës, jemi të lidhur me njëri tjetrin. Jemi të hapur ndaj iniciativave të reja. Kemi synim edhe transportin gjithashtu mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, që është ashtu një ndër është një pikë kryesore për ne. Who negotiated with the European Union chapter by chapter. There is two countries who wait to start negotiations. Ka vende të cilat po presin të nisin negociatat me Bashkimin Evropian, ashtu sikurse ka edhe dy vende të cilat i kanë hapur kapitullin e negociatave. Kemi besim tek njëri tjetri, besojmë në një të ardhme të përbashkët, por sigurisht besojmë në një të ardhme europiane. Ashtu sikurse e përmenda edhe më parë, jemi në një moment tepër të veçantë. We must build as much as possible project documentation for all these projects. Duhet how the world move and how the Europe move. Duhet të shohim se si do të ecim përpara, dhe për këtë jemi në përgatitje e sipër.
Hvala najljepša. Thanks a lot. I would like to Faleminderit shumë. greet my colleagues. Dua të përshëndes kolegët e mi, kryeministrat, ju falenderoj për ftesën. Thank esteemed Prime Minister Borisov for everything he is doing for the enlargement of the European Union. Falenderoj Boris për gjithçka që po bër, sa i përket vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe perspektivës së tyre për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, sa i përket Ballkanit Perëndimor, mendoj se duhet të fokusohemi në të gjithë rajonin dhe jo vetëm në vendet specifike. Jam I fokusuar tek tregu. Has 50,000 kilometers of rivers, and we occupy the 8th place in Europe in terms of hydro potential. In Bosnia and Herzegovina alone, from renewable energy sources, you can install more than 6,500 megawatts. We are talking of hydro energy, wind energy, and bioenergy. Një pjesë tjetër mjaft e rëndësishme, një ndër prioritetet tona është dhe sektori I energjetikës. Gjatë viteve të fundit, gjatë 4 viteve të fundit, kemi pasur rritje të ekonomisë, kemi pasur një rritje të ekonomisë me 4%, kemi pra një rritje të mirë. Po ashtu, sa I përket në të gjithë Ballkanin Perëndimor, mund të themi që ka ndodhur e njëjta gjë, po u fokusova tek Bosnia Hercegovina, që bëhet fjalë për një rritje prej 4%-sh. Disadvantage of the area of the Western Balkans, or we like to call it Southeast Europe, is Në juglindje Një juglindje të Europës ka një mungesë zhvillimi të infrastrukturës, ashtu sikurse edhe infrastruktura digjitale. Këto janë prioritete kyçe për Ballkanin Perëndimor për të ecur përpara në mënyrë që të përshpejtojmë të gjitha këto procese, mbi të gjitha të zhvillojmë ekonominë, të kemi rritje ekonomike të mëtejshme, pra ky është prioriteti kryesor I ynë. Kur flasim për Bosnjë Hercegovinë apo në përgjithësi për Ballkanin Perëndimor, mendoj se është shumë e rëndësishme çështja e koridoreve europiane, mbi të gjitha ai detar, tu sikurse e përmenda edhe më përpara, ka probleme në juglindje të Europës. Albania and Greece. So it's an extremely important route. And it should be accompanied by the Adriatic Ionian. Jetë rëndësishme për lidhjen mes Ballkanit Perëndimor, por edhe me Bashkimin Evropian, pra brenda nesh, por edhe jashtë nesh. Ky është drejtimi kryesor ku neve duhet të përkushtohemi në periudhën e ardhshme. Kjo nuk duhet të zgjas me dekada apo me vite të tëra, por duhet të jetë procesi I përshpejtuar nëse ne dëshirojmë që të kemi qëndrueshmëri apo të zhvillojmë edhe më tej ekonominë tonë brenda këtyre viteve. Pra në një periudhë të afërt. This is the highway connecting two capitals of Bosnia and Herzegovina and of Serbia, Sarajevo and Belgrade, then the railway connecting Sarajevo and Belgrade, and also through highway connect Sarajevo, Belgrade and Budapest, and Sarajevo and Budapest directly. Janë pra disa autostrada të cilat bëjnë në lidhjen kryesore mes kryeqyteteve. Relations between Bosnia and Herzegovina and Croatia. So these are key priorities that we have to devote our efforts. Prioritetet kyçe për të cilat duhet të përkushtohemi. Rapid acceptance of modern technologies and përfshirë këtu edhe teknologjinë moderne dhe digitalizimin. Western Balkans
lagging behind in that respect. Ballkani Perëndimor në fakt është pak sa mbrapa sa i përket të këtyre dy çështjeve, pra teknologjisë moderne dhe digitalizimit. Për këtë kemi nevojë për investitorë në mënyrë që procesi i digitalizimit të përshpejtohet në krahasim me atë çka kemi përjetuar gjatë viteve të kaluara. Gjithashtu kemi bërë marrëveshje të tregtisë së lirë ku përfshihen vendet të Ballkanit Perëndimor. Kemi pasur edhe një marrëveshje me Turqinë sa i përket tregtisë. Por ka ende barjera që në fakt janë të padukshme dhe nuk kemi arritur atë çfarë kërkonim lidhur me këtë marrëveshje. Duam të promovojmë edhe procedurat administrative në mënyrë që të ngrejmë edhe më tej ekonominë dhe mbi të gjitha na intereson shumë edhe bashkëpunimi ekonomik mes vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të zhvillimit ekonomik të përgjithshëm. For example, Bosnia and Herzegovina, and last year alone, with increased Bosnia-Herzegovina vitin e kaluar ka pasur përmirësim sa i përket tregtisë. Without elimination of custom and non-tariff barriers, we cannot talk about accelerated economic cooperation and economic development. Megjithatë, kërkojmë që të kemi një bashkëpunim më të madh ekonomik mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, të ndërtojmë autostrada, in terms of the construction of the digital network të ndërtojmë rrjetin digjital, të kryejmë një sër detyrimesh tjera, sa i përket edhe sektorit energjetik. I heard from all of you infrastructure, but I wonder, Suma, what you took from Të gjithë ju fokusuat më tepër tek infrastruktura. That the Western Balkans region is, for EBRD, it's top of the league table in terms of per capita investment by EBRD. Ballkani Perëndimor është bërë shpeshherë një ndër çështjet kryesore të investitorëve të huaj, mbi të gjitha për të ndihmuar ekonominë e Ballkanit Perëndimor. I think the challenges for the Prime Ministers, but also for EBRD. It's a shared challenge. One is kemi sfidat të përbashkëta. The sector group that has done the least amount of investment in the region is the corporates sector. We are still not doing, I think, enough together. Nuk një ndër çështjet kryesore, ashtu sikurse e përmendët edhe ju, është bashkëpunimi. Kërkojmë të shohim më shumë investitorë të huaj në vendet tuaja. Dhe çështja tjetër është digitalizimi. Kemi folur shumë për infrastrukturën dhe energjinë. Kemi bërë dhe samitet të tjera lidhur me këtë, por sot një ndër çështjet kryesore është digitalizimi. Duhen marrë masa sa i përket kësaj për të depërtuar në tregun e Bashkimit Evropian. Një ndër këto çështje është çështja e roaming. Nuk kam parë shumë progres deri më tani. Kemi sfida përpara. The soft connectivity agenda, which will also be in one of the panels today. The region currently, 5 points about it, the region currently lags behind EU standards in terms of digital transformation. Second, we still need to work together to build the capacity. Duhet të bërë edhe më tej për të afruar me standardet e Bashkimit Evropian lidhur me çështjet që ne përmendëm, mbi të gjitha sa i përket digitalizimit. Still needs to be completed in some of the countries. That will be very important. Fourthly,
accelerating high-speed broadband. I mean, this is the rollout of this is really, really important to the future economic development of the region. And fifthly, the roam like at home, as we now have in the EU. Ashtu sikur e përmendet edhe më parë, një ndër pikat kryesore edhe të këtij samiti është çështja e roaming. Presim që të merren masa për këtë. Mbi të gjitha për të afruar me standardet e Bashkimit Evropian. Maybe Christian and others here will talk about that later, but I think it's really fundamentally important to get on that case. And është shumë e rëndësishme. Është themelore të merremi me këtë çështje në mënyrë që të ndihmojmë 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të ecin përpara. Le të ecim me një çështje tjetër që është bashkëpunimi rajonal dhe si e vlerësoni ju bashkëpunimin deri më tani, çfarë është bërë, çfarë mund të bëhet, si është situata aktualisht, apo pengesat që mund të keni. Pra pres komentet tuaja lidhur me këtë. Ne kemi një komunikim shumë të mirë. Përgjithsisht kemi diskutuar shpesh çështje të ndryshme këtu. Kjo ka ndodhur dhe në procesin e Berlinit, bashkëpunimin e zyrave apo të tregtisë, me dhomën e tregtisë. Unë besoj se po shkojmë në drejtimin e duhur. Access to finance is still a little bit of an issue, but at the same time, and having said that, the quality of the technical documentation that we provide is also dokumentimi teknik është gjithashtu një tjetër çështje. So that's something that we could probably work on a little bit more. Dhe për këtë kemi pasur vonesa dhe për këtë duhet të veprojmë më tej, pasi bëhet fjalë edhe për projekte rajonale, mbi të gjitha kur bëhet fjalë edhe për infrastrukturën. Dhe duke bashkëpunuar edhe projektet do të ecin më lehtësisht. Ka disa çështje të hapura politike shumë të vështira dhe besoj se kjo i pengon edhe investitorët e huaj. Ne po përpiqemi të zgjidhim këtë çështje dhe e kuptojmë shumë mirë se sa i rëndësishëm është kjo për ekonominë tonë, pra investimet e të huajve, por mbi të gjitha që të zgjidhim problemet politike që kemi lënë në mes, pasi kjo ndikon në qëndrueshmërinë rajonale. Dhe për këtë kërkoj bashkëpunimin e të gjithëve. Kemi bashkëpunuar në fakt. Gjithsesi e theksoj që ka ende disa probleme lidhur me politikën, janë dhënë disa deklarata të shkujdesura, mund të them, politike, dhe kjo sigurisht që është pengesë për të gjithë ne. Kemi realizuar edhe takime lidhur me këto. Shumë rëndësishme është edhe bashkëpunimi i rinisë mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë pikë duhet bërë më shumë, pasi gjenerata e re sigurisht është shumë e rëndësishme për të ardhmen. In that sense, I think that we shouldn't really shy away from the fact that there are still some very difficult Nuk dua ta theksoj këtë që kemi disa çështje politike ende të hapura, të cilat na bëhen pengesë dhe gjithmonë duhet ja shpjegojmë investitorëve të huaj këto çështje të hapura politike të cilat po bëhen pengesë. Kosova është ekonomia më e re në rajonin tonë
as I stated, we inherited zero infrastructure. Ashtu sikurse e thash, kemi trashëguar një infrastrukturë zero, mund ta them, ose ndryshe nuk kemi trashëguar as pak infrastrukturë. Përpjekjet e Kosovës për të finalizuar infrastrukturën apo të përpjekjet e saj në elektricitet, në transport kanë qenë të mëdha në mënyrë që të afrojmë investitorët, të cilët mund të jenë nga rajoni ynë, por edhe nga Bashkimi Evropian. Prandaj është shumë e rëndësishme që të bashkëpunojmë së bashku, pasi kjo ka të mirat e saj në të gjitha aspektet. Nëse kemi probleme politike, kjo ndikon edhe në ekonominë tonë, duhet të përpiqemi të kalojmë këto. Unë kam sjell disa projekte nga sektori publik, por edhe nga sektori privat. Ndoshta për të diskutuar edhe idetë më të mira për të investuar. Sfidat e Kosovës janë të përmirësojmë papunësinë, por kemi edhe të mira si popull, pasi kemi një popullsi kryesisht të re, e cila është tepër e rëndësishme për të ardhmen, dhe kjo gjithashtu është një mundësi e mirë për të investuar në Kosovë. The pace of the approximation of the Western Balkans to the European Union rests on three key pillars or principles. Ka tre shtylla kryesore për tu afruar në Bashkimin Evropian. Shtylla e mikroekonomisë janë bashkëpunimi rajonal. Çdo vend në rajon ka agjendën e tij, në mënyrën për të krijuar standardet e duhura për t'u afruar me Bashkimin Evropian, me standardet e Bashkimit Evropian. Mali i Zi nuk ka arritur ende që ti ketë gjitha këto standarda për t'u afruar plotësisht me Bashkimin Evropian. And that process was launched. That agenda was starting to be developed through the Berlin process. Agenda ka nisur të zhvillohet që nga procesi i Berlinit. Kemi krijuar një agjendë për bashkëpunimin ekonomik rajonal, për të pasur një lidhje më të mirë mes njëri tjetrit, në mënyrë që të kemi një rritje të mirë ekonomike në të gjithë rajonin. Mali i Zi është përpjekur të arrijë këto qëllime mbi të gjitha në qëndrueshmërinë mikroekonomike. Rritja jon ka qenë mbi 5%, rritja ekonomike. Anna mentioned are in addition to political stability. I think even in duhet përmend edhe qëndrueshmërinë politike. Ne kemi arritur shumë lidhur me këtë çështje. Neve e rëndësishme është që ta zgjidhim problemet. Por ajo çka është më e rëndësishme është lidhja infrastrukturore, sikurse është përmendur gjatë gjithë kohës. Duhet t'i kalojmë barierat mbi të gjitha sa i përket tregtisë, dhe ky është një problem shumë i madh. Pra, pasi pengohet tregtia, duhet të bëjmë maksimumin për të ecur përpara, për të kaluar këto pengesa. Montenegro has ratified the CEFTA protocol, which should simplify trade. Është protokolli CEFTA që thjeshtëson tregtinë dhe eliminon disa bariera. Por jo të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor i kanë bërë këto. Ne jemi një ndër ata që i kemi bërë në fakt. Kemi bërë shumë për shërbimet tregtare, që është një ndër llojet kryesore të tregtisë. Pra, jemi përpjekur që të bëjmë gati
protokollin dhe ta miratojmë atë. Kemi po përpiqemi që ti plotësojmë të gjitha ato që na janë vënë përpara në mënyrë që të ecim për të shkuar drejt të Bashkimit Evropian, ashtu sikurse e thash edhe më përpara, kemi bërë një progres të madh sa i përket intensitetit të punës apo bashkëpunimit me njëri tjetrin. Ne besojmë shumë që të ecim përpara me një vizion të një tregut të vetëm, dhe kjo do të ndryshojë të gjithë mjedisin në rajon dhe do të rrisë tregtin. What the president mentioned, regional companies operating in the whole region in a larger scale. On the other hand, we have also nga ana tjetër, several paths of kemi disa rrugë working and cooperating with each other bashkëpunimi me njëri tjetrin në fusha të ndryshme. Tashmë po përpiqemi të nënshkruajmë një marrëveshje me Serbinë për turizmin, që është shumë e rëndësishme për të dyja vendet. Jo vetëm jo vetëm për numrin e serbëve që vinë në Shqipëri, por për të gjithë turistët në fakt që dëshirojnë operations like, you know, encouraging countries like opening negotiation, it should be much more generous because inkurajimi për të si për shembull për të hapur negociatet është tepër pozitive. Shqipëria dhe Maqedonia kanë bërë më shumë se sa vetëm detyrat e shtëpisë që ju takojnë të bëjnë. Kemi bërë përpjekje të shumta për të reformuar sistemin gjyqësor. In the coming years, and Macedonia has made a very courageous. Macedonia gjithashtu ka bërë ndryshime inkurajoze, të guximshme. Ne nxisim për transformime për ato çfarë Bashkimi Evropian ka kërkuar, sa i përket për shembull krimit të organizuar, korrupsioni. Duhet të shikoni, duhet në parë të gjitha përpjekjet e secilit prej nesh, secilit vend të Ballkanit perëndimor, sa i përket të masave transformuese për atë çfarë është kërkuar nga ne. Last but not least, is very important for us. Është shumë e rëndësishme për ne, se si shembuj Malizi dhe Serbisë kur hapën negociatat, u shoqërua me rritje të investimeve, rritje të interesit për këto vende, vetëm për shkak të hapjes negociatave. Prandaj ky hap nuk është fundi që do të bëjmë njëherë pjesë e Bashkimit Evropian, por është tepër e rëndësishme për ne, prandaj bëj thirrje Bashkimit Evropian, nëse nuk kanë më para për ne është okay, por të tregohen më bujar me ne, pasi në këtë mënyrë do të ketë një Europë më të sigurt. Fjala për Zoran Zaev. Vazhdoj atë çfarë tha kolegu im. Këto janë shumë të lidhura agenda europiane dhe me agendën tonë. Kjo ndikon në përmirësimin e shoqërisë sonë. Kemi shumë potencial në rajonin tonë. Ajo çfarë mund të përdoret pra për të rritur mundësitë në shumë mënyra dhe për të përmirësuar
ndryshuar jetën e qytetarëve tanë mbi të gjitha, dhe ky është një mesazh shumë i rëndësishëm, pasi motivimi është tepër i rëndësishëm. Positive message of encouragement, motivate the whole development what's happened. Dhe pra kjo ndikon në zhvillimin e duhur të procesit në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ne jemi rajon tepër tërheqës. Ne do të zhvillojmë edhe ide të reja, agjendë të re për ne. But we're working on a common touristic offer for the region. Po ashtu po bashkëpunojmë edhe në fushën e turizmit, si t'japin prodhime ushqimore. Pra prodhimeve ushqimore gjithashtu po I kushtojmë mjaft rëndësinë në të gjithë rajonin. Ashtu si kurse e thashë më përpara, agenda digjitale është shumë e rëndësishme, zhvillimi I lidhjes infrastrukturore midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Këto janë mundësi të mira për zhvillim tek ne. Gjithashtu për industrinë në të ardhmen, pra kemi potencial të madhe në burime, kemi potencial të madhe I cili mund të jetë mjaft dobishëm edhe për investitorët. Të fokusohemi më shumë pra në rajon. Për ne shumë e rëndësishme është lidhja infrastrukturore në rajon, pasi ndikon në zhvillimin e rajonit për vendimet që ndërmarrin investitorët edhe brenda rajonit, por edhe jashtë, do të vinte një interes shumë I madh për rajonin tonë, nëse ne do të ndërmarrim nëse merrem parasysh të gjitha reformat që kemi ndërmarr, pra janë shumë të rëndësishme reformat që kemi ndërmarr, dhe kjo nuk është vetëm në të mirë të popullit ton, po sigurisht pra ndihmon edhe për në të gjithë Europën, duke ecur në këtë mënyrë investimet do të rriten dyfish. Reformat në siguri, sigurisht rrisin edhe rrisin edhe vlerën e vendit tonë. But that is also good advantage for making a profit in the country. So general efforts of përpjekjet e përgjithshme nga të gjithë kryeministrat në rajon, pra të gjithë kryeministrat duhet të përpiqen që të rrisin eksportet, të ulin papunësinë, të rrisin ekonominë, dhe për këtë duhet shumë bashkëpunimi mes nesh, të jetë gjithë një e më I madh, dhe sot jemi bashkë, ditët në vijim do të jemi dhe me presidentin e Komisionit Evropian Junckerin. Presim edhe mbështetjen e Komisionit Evropian për të mbështetur projektet tona, por sigurisht bashkëpunimi mes vendeve është një inkurajim I madh për të ardhmen e rajonit. Mendoj se për Ballkanin Perëndimor ka disa gjëra kryesore, ka disa element kryesor. Ruajtja e një perspektive e Ballkanit Perëndimor për në Bashkimin Evropian,
that the European Union door is open to all the countries of the Western Balkans and the speed. Dera e Bashkimit Evropian në fakt është e hapur për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, por kjo bazohet nga zbatimi i reformave që na janë vendosur për të ecur përpara në Ballkanin për të ecur përpara në Bashkimin Evropian. European integration and in favor of Bosnia and Herzegovina's accession to the EU. It's really a huge percentage which unites all the citizens of Bosnia and Herzegovina on that topic. Një përqindje e madhe e Bosnia-Hercegovinës, pjesa më e madhe, dëshirojnë të bëhen pjesë e bashkimit evropian and something that integrates the entire Western Balkans. And it is very important that it stays at the same pace, so that the pace does not change. Another important thing is the level of political stability. Një tjetër element i rëndësishëm është qëndrueshmëria politike. Është e rëndësishme ta ruajmë pra qëndrueshmërinë politike. Vitet e kaluara both stability and security ka pasur qëndrueshmëri politike pas rritjes së bashkëpunimit mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. We as prime ministers of Western Balkan countries met 8 or 9 times. Ajo çka është shumë e rëndësishme është edhe bashkëpunimi mes takimet që ne kemi zhvilluar, pasi kemi zhvilluar një sër takimesh në kuadër të bashkëpunimit, dhe kjo sigurisht ndikon në qëndrueshmërinë politike që është një ndër elementet kryesor. Mbi të gjitha dhe për në rrugën drejt bashkimit Europian. They only serve the purpose of election campaigns. The main problem of the Western Balkans. Sigurisht është shumë e rëndësishme që deklaratat politike të jenë të kujdesshme dhe nuk i duhen besuar të gjitha deklarata politike që bëhen, sidomos edhe në fushatat zgjedhore.